nuk ka pun më të dashur pas imanit ton, besimit ton Zotit tek Allahu se sa namazet farze. Në këtë muaj Shaban shtruhet pyetja shpeshherë, cilat punë janë më të dashura tek Allahu? Ka shumë. Çdo herë e di që për dikën nështë apo bëhet e tepër. Nuk ka punë më të dashur pas imanit ton, besimit ton Zotit tek Allahu se sa namazet farze. Pra edhe në këtë muaj puna me dashur tek Allahu është namaz e farz, mundësisht me mujtë me falë me gjemat, se ta ne puna vje Ramazani, e të fillojmë pak tjena ma aktiv në për gjamia, sepse ju kemi afru mujtë të bekua Ramazan, e të ushtrohemi pak, dhvim pak ma shpesh, nëse ke orë një vakt, hajde një tri tash, nëse ke orë tri, hajde një pes, e nëse ke orë pes, kemi fillu në Ramazan me orë edhe në namazin e taravive, e kemi fillu në Ramazan me ardhë edhe në namazin e natës, që jashtë Ramazani dikush me ndonë se kjo namazin natës nuk eksistën, me ndonë se veç në Ramazan edhe u kryje. Ja, eksistën vetëm në për shtëpi tonë e falin. Eksistën si namaz vullnetarë.